Një ide e shpejtë për në çantën e shkollës. Role të mbushura me djathë pice, krokante nga jashtë dhe kremoze nga brenda. Për këtë recetë kam përdorur pecë të gatshme për byrek, por nga ato që janë të holla. Pecët i kam prerë në 4 pjesë. I kam vendosur një nga një të lyera me vaj. Unë kam vendosur 3 petë, njëra pas tjetrës, dhe më pas i kam mbledhur me djathin. Kujdesemi që pecët i lyhen mirë me vaj ose me gjalp, sipas dëshirës tuaj. Dhe pjesën e mbylljes e bëjmë si në video. Vendosim mbledhim petët një nga një, varet sasinë dhe masën tuaj se sa do gatuani, por unë për 12 role përdora vetëm një gjysmën e petave, jo të gjitha. Pasi kam mbledhur të gjitha petët një nga një, do t'i vendosim për t'i pjekur. Në një letër pjekje, unë e lag gjithmonë në mënyrë që të mos më digjet në furrë. Sipër do t'i lyej me pak vaj që t'i hedhim farat e susamit. Ju bëftë mirë nëse e provoni. Faleminderit.